Ju njohim me titujt kryesor në shtypin e ditës. Gazeta Panorama hapet me shkrimin bien të ardhurat, bode, dështime, bastet dhe kazinot. Zbulohet dokumenti në 2012 në shtuan salat e bigjozit dhe pikat e basteve, por Ministria e Financave arkëton më pak para. Itali gjendet e masakruar emigrantja shqiptare. Konsorciumi universiteteve të hetohen diplomat false. Statusi nëtetor Brukseli pse jemi skeptik. Holland, presidenti i Francës Sarkozy pranon humbjen. Roland Trebicka rrëfen për sëmundjen, lufta ime me një vjeçare për t'u rikthyer në jetë aktori i njohur i teatrit kombëtar, tregon si e zbuloi sëmundjen para një viti dhe kurimi në Paris. Opinioni nga Armal Hasimi, eksporti i troftave dhe shteti Babaxhan. Mbi paktin fiskal të BE-s, një tjetër shkrim, përgjigje pensionistit Ahmet. Letër e hapur për Genc Rulin. Gazeta Shekulli, provokim anti-shqiptar në Himar, bust mercenarit Spiro Milo. Përgatitje për të kujtuar antipavarësinë, përgatitet simpoziumi për pushtimin grek të 1912-s. Spiro Milo ishte oficeri ushtrisë greke që pushtoi Himarën dhe kërkoi shkëputjen nga shteti shqiptar. Pas Barrosos fyle i dyti zyrtar i BE-s në kuvend. Bllokohet fondi, familjet e përmbytura në Shkodër nuk marrin paratë. Ushtarakët 102 emrat që u është lidhur pensioni. Liria e medias dhe modeli Orban, koment nga Bekim Kupina. Letra e sotme me titull Troftat e Adriatikut, dhuna në sport nuk është sëmundje. Bëhet police plagoset të ditën e parë të karrierës. Kapet me pistolet 27 vjeçari në Tiranë pranë një qendreje biznesi. Hyj me Gazetën Shqiptare, braçe kundër PS-s, qëndrim për sulën, deputeti i PD-s gati të dorëzojë mandatin nëse verifikohen akuzat. Algjeriania, telefonata ime e fundit me Armandon, pyete në polici 20 vete, dashura e fajdexhiut të zhdukur u grindëm një ditë para ngjarjes. Manto Bala, unë zëvendës ministri në internim, ish funksionari, hakmarja e Fadil Paçramit për dramat e pabotuara. Dashamir Shehi, aleancë me PD-n, jo me partinë topit. Thirrje PD-s për presidentin. Romot në politik hapet akademia e parë, qeveria po zvarrit kompensimin e të përmbyturve. Francë fiton Holon, në Greqi kryeson demokracia e re. Konsorcium universitar shtetit hetoni diplomat pas skandalit Bosi. Pantallonat e Tungjit, kauboj Vladimir Prifti, pse se pranoi Kadri Roshi rolin te udha e shkronjave. Opinioni ditës nga Shaban Murati, një mësim nga Izraeli. Vjoj me Gazetën Shqip, prokuroria si fshihet korrupsioni. Policia e shtetit ka ulur referimet, gjykatat nuk ndëshkojnë si duhet. Raporti prokurorisë përgjithshme, shifrat nuk pasqyron realitetin, gjykata e Strasburgut sillni dosje tek ne. KGZ përplasje për numërimin elektronik, debat për rolin e institucionit. Sula, Krisma, pistoleta lodër në stadium. Deputeti demokrat akuzon socialistët se po politizojnë futbollin, braçe ndjekje penale. E majta fiton në Francë, djathta në Greqi. Koment nga Skënder Minxhozi, FRD në pritje të presidentit kryetar, nga Mustafa Nano, Kristal Lix në pritje të prokurorve. Në mapo do të gjeni këto shkrime, grabitet selia e PS, sulmohet dhe serveri të dhënave. Dy vjedhje brenda pak ditësh kanë alarmuar Selin Rozë që nuk ka bërë denoncim në polici. Hajdutët kanë marrë telefona dhe aparate fotografik si dhe kanë tentuar të hapin derën e dhomës ku ndodhet baza e të dhënave kompjuterike. Pas grabitjeve instalohen kamera vëzhgimi brenda dhe jashtë godinës. FSHF për plumbat në peqin, presim relacionin, Sula dorëzoi mandatin. Gjendet e masakruar në Itali 30 vjeçaria shqiptare. Ish ushtarakët 102 emrat e rinj që marrin pensionet. Në Francë fiton Holon, Greqia në duart e komunistëve dhe neonazistëve. Vrau të shoqin dhe të dashurin burg për 31 vjeçaren nga Tropoja. Recenza e prej Zogajt, një udhërrëfyes i dorës së parë në mitologjinë greke. Guardian Civici, Franca vot sfiduese apo kthes historike. Vjoj me standard, surpriza e PS-s, KQZ mund të rrëzoj votimin elektronik, subashi, funksionimi këti votimi mund të sjellë kundërshti. Identifikohet shqiptarja e vrarë në Itali, Mariana Marku, trafik armësh dhe municionesh drejt Kosovës, arrestohet afili. Vendimi frontit të krujës si u zhdukën zakonet dhe festat fetare në diktaturë. Rotacion presidencial në Francë, zhdukja e 30 vjeçarit, policia shoqëron 20 persona në Korçë. Gazeta Metropol, vizat greke, ministria i braktis, gjyqtarët nisin gjyqet. Dashnor Sula nuk kam qelluar me armë, lajmi u fabrikua nga Partia Socialiste. Astrid Velia i Mashit a shpërsoi vendimet për diplomat false. Çelët sezoni turistik, thesaret e pazbuluara të natyrës në Bogov, përmirsohen kushtet për vizitorët. Seks me fëmijët shqiptar 9 vjet burg priftit për abuzimet në Itali. Koha jon, reforma zgjedhore PD, okej çdo drafti që merr konsensus. Për Naska Bylukbashi jemi gati të votojmë çdo propozim nga partitë nëse merr konsensus të gjerë politik. E djatha fiton në Greqi, fton për qeveri të shpëtimit kombëtar.
Partia Socialiste e Qeveria më shumë vëmendje për Bregdetin. Sula po shpifet ullët lë mandati nëse kam qëlluar. Gazeta 55, një vit pas humbjes së bashkisë, Rama ka vendosur të mos ketë gara brenda PS-s. Sali Berisha nisot një vizit pune dytitore në Itali, e Neli gatshëm të bëhet bashkë aksioneri Gasjell si TAP. Eksperti i zgjedhjeve ish kryetari i KQZ-s Kristaq Kume, kutit hape në KQZ kur konstatohet mangësi dokumentacioni. Osman Metalla, partia e topit pa peshë elektorale, do t'i bashkëngjitet inflacionit të partive fiktive. Integrimi, LSI nderon ditën e dëshmorve, Luan Rama, 5 maj, është referencë lavdije dhe krenarie. Edmond Panariti, më shumë hapësira të gjelbra për qytetarët e Tiranës. Vasili, neurokirurgia, një shërbim plotësisht modern. Vjoj më tej me gazetat sportive. Sporti Shqiptar, Levi pas 17 majt, kokë më kokë me Zeqon për kontratën e re. Presin FSHF-n për ngjarjen në Peqin, klubi flamurtarit, pret informacionet e zyrtarve të ndeshjes shkumbini flamurtari, pastaj do të reagoj. Seria A, Juvja në Delir, kampion Italis pas 9 vjetësh. United mund Svansen, për 2 gola janë pak. Titulli në duart e City-t, Touré hero me Newcastle. Paris Saint-Germain një poker për kryesimin në Francë. Legionarët Eurogoli Lorik Canës. Sport Express, Partizani Adole të kuqt fituan 2-1 në Cërrik, sezoni ardhshëm i gjen në kategorinë më lartë. Keqardhja Dinamo një front kundër. Feston Juventusi titulli i 28 Serie A mbrëm dy ndeshjet që vendosën sezonin. Bardezin mundin Kaljarin 2-0 dhe përfitojnë nga humbja e Milanit në derbi, feste çmendur në stadium dhe në Torino. Triplete Militos, Inter bën Milanin të qaj, përfundon 4-2, shuhen ëndrat e kuqezinjve për titullin e dytë Ravazi. Cana gol për Champions, kapiteni Shqipërisë shënon në triumfin 2-0 të Lazios në transfert kundër Atalantës. Panorama Sport, Vlonjatët pam të merë ishte si në 97-ën, futbolistët të regojnë me detaje ngjarjen, deputeti Sula kërsënoi Page dhe gjuam të shtëna pistolete. Partizani me një këmbë në të parën, goditet arbitri në Cërrik, naftëtari fiton dhe ushtron presion ndaj të kuqve. Juventus, kampion Italis, Inter i leksion Milanit, Cana shënon Eurogol. Fidel Ylli, Sula të përjashtohet. Metropol Sport, fitore Partizanësh, kategoria e parë 90 minuta larg. Kryeqytetasit fitojnë edhe në Cërrik në një ndeshje plot tension, duke hipotekuar vendin e parë në grup. Luftëtari kampion Kuksi më pranë superiores, Juventus kampion i Italisë. Messi nuk është njeri. Nga Premier Liga 90 minuta ndajnë Manchester City nga titulli.